Mami, aeroplanin dua. Shoqe, të lutem aeroplanin. Mos jaj, do t'a shohësh, mos jaj.
Pusho, Linda. Aeroplanin do ta rregulloj unë aq mirë sa të duket fare i ri. Hajde, Linda, mos qaj. Shko, shko. Rri pak të Linda se erdhëm. Ti ka bler këto tyft? Mami dhe babi. Mua mami mi blen të gjitha. Dhe ku mbusha unë 5 vjeç, mami më bleu një kukull të madhe. Jo, jo, do t'i mas vetëm për me ile. Një, mirë me gjasht hapa, ha? 3, 4, 5, 6. I qik mund t'u rje se i ke hapat për t'vogla. Haj, fillom loje. Prit, prit, zirëm topi në qëndër. Loj, fillom. Mosë mbaj topi në shumë. Çama
rob, që bëni kështu? Jo, Eliti, jo, të cori, unë kam dhe një rob. Të dy dhe mos gënjeni. Ne gënjen? Gënjen ne mo? Ne? Ne kur s'gënjen? Të rrugloj të babi unë. Në morët mënd, mërë të mitë prap, në morët mënd. Që është gjithë kjo që regullin, kështu, e? Po fajnë se keni ju, jo, e ka fjetur kush. Qërëcor, Erlet! I, Erli babi! O lë buqi babi! Opa! Babi, po u qëkullat më sove? Eve, qëkullat, faqen babuqit, faqen. Tjetërën, tjetërën, tjetërën. Marim qafën të për këdhe vjetë tua. Pune madhe moj grua, sigur kemi 300 kalamaj. Tre pullumba ka babushi! Babi, sot qëtësori i brishë reaktivin lindës. I blemi tjetër. Edhe në shkollë, zvede mirë, babi. E, ka ko, do mësoj. Vërçko, qyp me mjallë të ka babi ty. Të vjentur, u bërë 10 vjeqe. Më mbrish libra në babi. E po se bëqa me të i vogël është. Rri urti gjoni babi, në të keqen. Po ndë një urti, babi gjdo natë do të cjell nga i qëllovat, mire? Mi. Oh, more burë që mi të rbove kalamajt. Mësuses edhe njerë djeqet? Ardita? 10, 20, 30, 20, 50, 60, 70, 80, 90, 100. Qetësor? Te përqika shumë prallaj ma qokut me fizharmonikën, qetësor. Qetësori, se di prallë në maqokut në qëse? Se di na! A, mos ashtu qetësori. Zëbën, ti e ke shokatë, juve bashk luani, bashk mësoni, nuk luani bashk juve? Po, mësuse bashk luaj. Mirë janë si gosë, a i zdit lozi me top, a zdit e nëse e palatit nuk erdi. Unë po bënja detyrat mësuse. Detyrat? Po, po, qetësori, detyrat. Ti e di shumë mirë, detyrat janë në ratë të parë. Ej, Trigano, rregullove.
bindes aeroplanin? Jo, ka dhe pak punë. Se kisha dhe unë diçka që të rregulloja. Çfarë? Një auto ambulancë, një tank, një hodhi qetësori nga dritarja. Po mirë, silli, ose mili të silli vetë qetësori. Jo, jo, ai tani ka marrë natë lodrat. Ilir, o Ilir. Urdha. Po na shangin në gola nesër. Dregjina o smuraj portieri. Edhe ku, mu për para ndeshës. Po sikur stërvisim një tjetër. Me siguri do fitojmë. Po kësë. Të regulohet dritana? Të shojmë. Kur e merë në dorë dritani, ka marë funda jo? Zdijet, po ti të këputur zemreku, s'kam që bëj. Sa kej që është dëmtuar sistemi drejtimit. Këmba e rrugacit i ka rënë mund mes. A i ka rënduar me gjithë peshën e trupit dhe telat janë këputur. Ta dënojmë atë rrugacit. Mos ta pranem në shëqërin tonë derisa të ndrejqet. Le të jetoj vetëm si në hënë. Qetësor, ja të bësh mësime. A, u kako! Shko, qetësor, shko. E të letër. E të rundë të ndonë të partjerën. Aha. Me një partjerë si kjo, do na shëmbin në gola nesër. Ska gjë. E pesi ja kështë ngullur sytë aeroplanit që prishi? Pra, sa për 93? 23! Ohu, një zita shumë larkë. 31! Si the? 31! Ura, 30 mil të marrës në shkollë që të! Pa numëro njerë që nga 10 a dherë 100. 10, 20, 30, 40! Kungull ke për të bërë, do ndjekin nga pas 2-at dhe 4-at si lumonuzët pris limonin të libra aventurat e Cipollinos. Lumënus i vi! Fëmi, e janë i të hamë? Po, babi? Babi nuk vjenë sonë, dhe pandaj hajrim i shpejtë. Mblidhi ato. Babi, si sa të bugur e kam në... Shumë e bugur të këtë e mami, shumë e bugur, hajtë. Hajtë shpejtë, hajtë, hajtë.
na prisë qumë. Pash një ëndër të cora, një ujk i madh djesh me ëngri muaj. Ku ka ujtu në qytet më budala? Ska, ska, po na, ka që kishe feçkën. Qetësoro, po si kur të vi ujku sot që nuk është as babi. Po jam una me një gruse bëj ujku njëkin në topat. Po si, po nuk është si dazan telës prej letre. Qetësoro, a të vi dhe unë të fle me ty? Mirë, hajde. Ke frikë? Jo, more, po të kam vlaçka. Vlaçka? Këmbaj rrugacit i karën më në mes. Mos ta pranën në shëqërin tonë dhejrë sa të ndrejqen. Le tjetoj vetëm, si në dhënë. Do gjo vendimin.
do t'a japi Tritani. Shikoj, qeco, edhe motra që nga kundra nesh. Mos kujtoni se të të mbaj me hatër që u kam vlezër? Të më mbash, po si, po unë pëse të mbajta me hatër atë di që bleva gjitha të karamele. Një të avash ty, pëse të avash, se të kisha motër. Unë jam pionere, nuk mbaj me hatër. Ju do merë një dënimin që meritoni. A e taj pa do vish në shpiti. Pa si burele, zdoa më si nga kosëve. Vendim, gjyqi i lodrave kryengritse vendosi, që të pandehurit qesor diktatori, vendim si ti Erleti që fluturon mende si pend pape... Vendim e, bëllë e gojën Erlet, se do pendohesh. Ty ta regulloj të babi mu. Edhe babi ka faj që u lason, vazhdo Tritan. Dënohen? Si ti dënohen? Dënohen, të hypi në balona dhe të lëshohen lartë në qiem. Ura! Ura! Nuk përgjigjeni! Zduam kejnë! Që shkë shumë? Se shurë maru plani që të thoro! Usa lartë për një, usa lartë. Mosë shtaru plani lindës. Provon po ta matit e i prisës lodra, ta ma shpirtin. Pse unë i prisha?
Që nuk u thoshe bravo, bravo, ku i prisha lotre? Nino Treg, numri i ri i revistës Living. 256 faqe ku do të gjeni gjithçka. Shopping me Valbona Selimllarin. Të ngrohësh shtëpinë në dimër. Living Shopping, 101 ide blerjeje. Sporte dimërore dhe ide destinacioni.